nga resurset më të mëdha të Durrësit është padyshim plazhi i Kallmit, i cili vitet e fundit ka joshu shumë turistë të huaj dhe vendas. Ai do ta nisë edhe këtë sezon turistik veror në këtë gjendje. Rruga që të çon në Kallm ndodhet vetëm 3 kilometra nga qyteti dhe është totalisht e dëmtuar sikur më parë. Edhe pak çakull që gjendej dikur vende, tani e ka marrë shiu, duke lënë nga pas vetëm gropa dhe ujë. Kamera e Adrianet Televizion fokusoi gjatë këtij muaji mars gjendjen e këtij aksi rrugor dhe fokusoi këto pamje. Diku një zonë e izoluar ushtarake, jo më larg se 3 kilometra nga qendra e Durrësit, plazhi i Kallmit frekuentohej nga pushues e vizitor çdo ditë. Kërkesat në rritje janë të mëdha, por projekte për infrastrukturë nuk duken gjikundi. Rruga nuk është prekur nga investimet. Gropat gjatë gjithë gjatësisë së saj shtohen vazhdimisht. Në disa pika segmenti ngushtohet ndjeshëm për shkak të shkarjes së dherave. Nga ana e pushtetit vendor nuk është marrë asnjë mas për rehabilitimin e kësaj rruge, dhe pse Kallmi konsiderohet nga zonat më të bukura në plazhin e Durrësit. Plazhi i Kallmit shtrihet në pjesën veriore të qytetit, çdo vit pret turistë të shumtë. Këtu të gjithë gjejnë plazhe të vogla, të paprekur nga ndërtimet, uji nga ana tjetër është i pastër dhe qetësia që ofrohet i tërheq vizitorët. Këtu rehabilitimi i rrugës është më se imediat.